U takuan pram në emisionin VIPA dhe RIPA. Sigla. Mëngjes, ju këshilloj shqiptarët të përdorin 1 kg kos me mjalt kur s'kan me sheqer. Unë normalisht që përdor çokoladë, përdor çokoladë, prahara, bajame, apo lajthi, në drek përdor domate, në mazdite përdor sheg, përdor djath, me qenë se jam shëndoshur pak, në fakt, si pasoj edhe streseve që kemi, se njërëz jemi, përdor djathin e dhis. Konsultohem me këshiltarin tim, doktor, ginekolog, Fadil Mustafa. Ne jemi non-stop për të ndihmuar qytetarët shqiptar në çdo skaj të Republikës Shqipërisë. Boll t'i bjen telefonit 068 20 34 007. Son të ke ripat kemi zotin? Zotni kujtim Gjuzit. E tha vet, e qëfar zyre i liu zoti Gjuzit? Zyrën numër 420. Në një adres a keni? Kutin postare 11. Për sa ko e reguloni një fremë? Brënda 30 sekundave. Si e këshme në shnet, a keni probleme? Kreti pastër nga ana shëndetësore, kreti pastër. E si i ke parametrat e seksit? Të gjithë parametrat klas. Ke patur kontakte me vërllapën? Ka pas kontakte. E si të thërret vërllapa? Në altë madhënia ti Gjuzi. Thënë si i ke thënë se i ke ivu vërllapën? Ja kam thënë. A i ke telefonuar të ditë vërllapën? Po e mora sot me ndohë se mos ishte pa qef. A latë të një takim? Me datën 13:23. Thënë se ti je ushtar i vërllapës. Jam ushtari numër 7. Harova të të them faleminderit që pranove ftesën time. Unë të falenderoj shumë që më thirrën në studion të re. Jemi tek fermat. Ku vi në zyrën tuaj? Mbajt këmbët mbi tavolinë. Si për fare? Ka dhe mbajtje të këmbëve mbi tavolina në raste të caktuara. Të hapura kështu e? Këmbët mbi tavolinë të kryqëzuar. A të shkruaj letra fermat? Merdi zarfi sot, kujtim Gjuzi. E si aprishni mendjen një femre? Ive nëse ju do ta kërkoni, do ta them. Fani për pyetjen, po si e rregulloni një femër? Me elegancë. Po qoftë se ajo nuk do. Me dhunë. Në përgjithësi, e ku ju kthejnë përgjigje femrat? Pas letrës së 6. Thonë se një femër të ka refuzuar. E pse? Për arsye zgjedhjet e saj. A ke patur kontakt me Leona Qerretin? Nuk kam pasur kontakt drejt për drejt. Por a ke lënë ndonjë takim intim me të? Me datën 11. Çfarë frike ke ka një femër? Mos përplasemi. Kur zihesh me Edi Ramën, çfarë thua? Se ne duhet të qetësohemi. Thanë që ku fute në parlament, ke vu pak borë dhe ke folur pak budalliqe. Ka njerëz që kanë dyshime. A mban mend se ku ke bërë borë dhe më të fortë? 07:03:11:20. Farini me të vërtet ju, zoti Gjuzi. Unë jam ështërus.